kaluara kur kemi dalë në 3-4 pozitat e fundit. Po, deklarata ministrës Nagashti ishte me optimizëm se këtë vit do të dalim më mirë me testin PISA, uroj që të bëhet kështu, edhe pse po them është një guxim e kozhë i madh i Kosovës si shtet, që kishte të lashe edhe me mësimin online, që kishte mungesë të laptopëve për mësim lëhens, që kishte mungesë të një pjesë të konsiderueshme, mashtje kishte dhe në atë ku 9,000 e më shumë fëmijë që nuk kanë pasur mundësi të kyçen për shkak se jetojnë në kushte tepër të vështirësuara ekonomike. Unë e përgëzoj mashin pse mori këtë guzim që ne të bëjmë edhe një garë me testin PISA, edhe pse në 3 vitet e fundit kishim vështirësi, kishim sfida që i krijoi pandemia, një kohë ishte punuar mësimin online, një kohë ishte punuar edhe po punohet tani mësimin fizik, por le të provohemi, uroj që fjalët e Nagovcit të dalin të sakta. Unë e kam bindje se punëtorët e arsimit bashkë me nxënësit tonë do të bëjnë të pamundurin që të jemi sa më të mirë, po, do të shihet ku do të jemi. A prisni që mësim dhënësit të marim përgjithsi nëse rezultatet prapë dalin të dopta? E tash kur jemi të përgjithsia, uroj që të mos ndohë. Uroj që të mos ndohë si viteve të kaluara, kur ne një javë jemi marrë me PISA-n, jemi përplasur, kemi bërë me gjesht nga mësim dhënësit dhe të tjeret, por sistemi arsimor më së paku e kam thënë edhe po e them prapë edhe të dy PISA tjera pajin më të vogël, më të pakt e kanë mësim dhënësit, duhet pas PISA-s që po vjen të ulemi cilat do qofshin rezultatet. Uroj të ikim nga ai pozita që kemi kozha poshtë, të ngritimi pak më lartë, por ajo që uroj të bëhet, është që ka Akademia Shkencave, ekspertët e mi fillë të arsimit, më simlenës dhe Kosovës, bashku, mashi, të ulimi e të analizojmë rezultatet, jo të bëjmë zhurmë një jave pas taj të heshtim dhe le të bëhet që ka të bëhet, por të analizojmë mirë e mirë cili është, qka po na mungon këtu. Basë të mësimlëncit janë duke punuar shumë, por në basë të nuk është vetë kurikulli, basë të nuk janë tekste shkollore ato që janë të mjaftushme dhe që na sigurojnë se ne do të përbalemi me sukses me testin PISA, i cili është një test ndërkombëtar. Faleminderit, zotë Jashari. Faleminderit juve, ju prit të mbara sukseset. Ishte pra Ramin Jashari, kryetar i sindikatës arsimit dhe jo vetëm për paralajmërimet e tyre të radhës për grevë. Tani do të ndrojmë komplet tem, do të shkojmë të një çështje aktuale, jo vetëm lokale, por dhe globale. Sot shohim një formë të egoizmit, shohim se disa njerëz nuk duan të kenë fëmijë, deklaroi Papa Francesku gjatë ditës së djeshme, duke se